ndalu dhe mendo. Mos u brengos, sepse brengat e pikëllimi të dobësojnë në përulje e adhurim, të ngadalsojnë aktivitetin e sakrificën, të trashëgojnë humbjen dhe rëzimin e vetes, të fusin në mendime të kota e të përplasin në pesimizëm. Mos u brengos, për shkak se pikëllimi dhe shqetësimi janë dy shkaqe kryesore të sëmundjeve psikike dhe burimet rrjedhës të dhimbjes shpirtërore. Ato janë helme që të shkrin çdo ditë nga pak. Mos u brengos, kur ke Kuranin, përkujtimin e Allahut të madhëruar, lutjet, kohrat e namazit, lëmoshën që shuan mëkatet, ashtu si shuan uji zjarrin. Punon dhe vepron mirë, afron dobinë fryçme edhe mëtej. Mos u mërzit, e as mos u dorëzo pranë saj në përmjet zbrazëtirës që të humbë. Kryej namazin, madhëro Zotin tënd, lexo, shkruaj, puno, prit mysafirin, vizito, planifiko. Më thirrni mua, unë ju përgjigjem. Kuran. Luteni Zotin tuaj të përulur e në heshtje, se ai nuk i do ata që e teprojnë. Kuran. Thuaj, thërrisni Allah ose thërrisni Er-Rahman, me cilin do emër ta thërrisni, emrat e tij janë më të bukurit. Kuran.